Ka. Shkum polici. Mos më ndërprej profesorin. Ajo e ka konsideru si nxitje. Reagimi që ka bërë ministra e drejtësisë ka të bëjë edhe me ngjarjet e fundit që thash me këtë vajzën 19 vjeçare, e cila është ngjarje shokuese, tani është në dorë të prokurorisë, në dorë të gjykatës, kjo çështje se si do të zgjidhet, pastaj dolën informatat edhe nga ministri i punëve të brendshme, por edhe nga të tjerë, se kjo vajzë pas ka qenë, themi kështu, pas ka qenë e shfrytzuar edhe prej 6 persona të tjerëve, ku pastaj u pa që për rreth 2 muaj, nëse më janë mirë, nuk është raportuar fare rastin në prokurori, ka mbetë një hetim thuajse i mbyllur, pastaj nuk janë ndërmarrë masa ligjore, edhe ndaj këtyre pronarëve, apo kush janë ata që kanë këto motele që janë si këpurdha në për çdo autostradë në për rreth po, zëti Gashi, po, jemi shumë mbledha, gjithpo. Të cilin e ka shprehë ministra e drejtësisë, por ky person që unë qëllimisht nuk ja përmeni emrin se s'kem nevoj mi dhonë publicitet ti personi, është konsideru momentalisht si nxitje. Edhe me qenë se është konsideru si nxitje në rastin e pedofilive, ministra ka reaguar emocionalisht dhe nuk e ka dërgu as polici, as prokurori dhe ky djalë. Me gjitha zoni Gashi ka të bëjmë me mënyrën se si ti si ministra interpretron, sepse profesori tha pra që kjo është në suaza të një satire, me qenë se pra jo gjithë edhe mund të pajtohen me atë që personi fjalë ka shkruar, por ndërlidhet me atë pra se ministra e drejtësisë nuk e pranon një lloj qasje të tillë, sepse nuk duke se i njëti ka për qëllim mbrojtjen e kësaj situate, por thjesht ta nxjerr në atë nivel që përmendi edhe profesori. Sepse mund të më lexojnë prizmën e vet, sepse teksti është me disa fjali dhe secili lexon në mënyrën e vet apo ashtu siç e shef. Por unë po ta garantoj që ky djalë nuk ka me pas kurfar pasoja ligjore dhe besoj që reagimi i ministres ka qenë edhe sepse ngjarjet e fundit që ndodhen shokuese dhe ngjarja tjetër që është tepër e mirë, që besoj që do ta filtron krejtësisht sistemin juridik, është dorëzimi i dokumenteve tek kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës që ka të bëjë me çështjen e vetë. Po i bie zoti Gashi, më sepse kuptoj që ministra ta ketë pasur me gjyqësoren. Nuk ka kurfar ndikimi ministra, ministri nesër mund të shme qenë te personalisht. Pa kurfar problemi ministre e drejtësisë, por nuk ka kurfar ndikimi Albulena Haxhiu dhe nuk duhet ketë, dhe nuk, përveç që nuk është e lejuar, nuk ka ligjërisht kurfar ndikimi. As te prokurorët, as te hetues policorët, as te gjyqtarët. Është një reagim i saj. Tash nuk e di, a ka apo nuk ka zoti Gashi, por të paktën po shprehet publikisht kundër prokurorëve, kundër gjyqësorëve. Nëse për shembull ky person që me profen u marëm vesh, s'pa ku one, po nuk besoj që duhet shumë u marë me këtë personin, se asë nuk e njohëmi. Po, asë po mirë me personin që meri me reagimin, po që ka njallë gjithë këtë reagim. Nëse këtë person do të pësante në aspektin juridik, atëherë sigurisht që edhe unë do të isha kundër diçka që ajme pësu për shkak të kësaj satira, po si do që ta quim. Por kjo në momentin e parë e ka konsideru si është nxitje, dhe këti personi, pa marë parasysh është në Vienë, apo ku da që thatë jo, nuk ka mindodhë kur gjë e keqe se s'mundet mindodhë, se Ministre e Drejtësisë nuk i ka mash, as prokurorët, as gjyqtarët, as hetues. Raportimi eventuali këti rasti do të ketë... Sigur dhe ndoj sinjali që të kemi kujdes, do shta në atë, që farë themi, qoftë edhe kur përdorim ironi...